pjesëmarrës të këtij projekti kanë qenë veterinarët e licencuar nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë, të cilët kanë lidhur kontratë me ne. Veterinarët kanë bërë trajtimin e qenë në mënyrë humane edhe në mënyrë domon të dur ose profesionale. Kemi raste sporadike, s'mund të them domon që ose ka qenë një projekt i ri, ka qenë një projekt domon që veterinarët nuk kanë pas përvojë, sa i përket kapjes së qenëve, ju sa i përket domon trajtimit mjekësor apo trajtimit veterinar, po kanë pas probleme në kapje. Janë disa raste që ne së bashku po edhe me shoqatat për mbrojtjen e drejtave të kafshëve, kemi trajtuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Gjithë veterinarëve që ose gjithë atyre që kanë bërë si lëshime, kanë bërë si lëshime, ne kemi marrë masa ligjore, kemi dhënë vërejtje, disa dhe ju kanë ndërprerë domon ose ju ka pezulluar edhe kontrata. Mi po ka dhe rase kur s'është bërë pagesa për kryerjen e atyre shërbimeve, dhe ju ka të rikër vërejtje domon që në projekte të arshme nuk do të marrin pjesë pikërisht për shkak të problemeve që kanë pas me atë rast. Kemi fillu projektin, përgatitjen e projektit dhe jemi në fazat të publikimit të atij projekti. Pra domon ne si agjencion jemi duke synuar domon se gjithë qenë që i kemi në Kosovë me pronar, ta bëjmë identifikimin dhe regjistrimin e tyre. Kemi krijuar bazën e dhënave të qenëve, domon kemi krijuar aplikacionin ku domon çdo qen domon do të futet në sistem, në databazë. Ky projekt dikon ndoshta duhet të kushtojë domon mbi 300 euro, akoma nuk e kemi sakt shumën për arsye se jemi në fazat të analizimit të buxhetit. Dhe besoj domon që do të jetë projekt minimum një vjeçar, aktet ligjore në fuqi që i kemi ne. Nuk e lejojnë domon krijimin apo ndërtimin apo ngritjen e strehimore të qenëve. Aktet ligjore që kemi në fuqi e lejojnë vetëm qenat e trajtimit për kafshën të kafshëve ndasa.